Partia Demokratike vazhdon të publikoj prova të reja që vërtetojnë se Jorgo Toto, i arrestuar në Greqi në vitin 2003 me akuzën e falsifikimit të parave, është kryebashkiaku i Vorës Agim Kajmaku. Nga Selia Blu, Gent Strazimiri publikoi pasaportën e shtetasit Agim Kajmaku, të marrë nga sistemi Teams, fotografia e të cilit është e njëjtë me atë të pasaportës së publikuar disa ditë më parë nga PD, e cila i përkiste shtetasit Jorgo Toto. Ky dokument i marr nga sistemi i Teams, dokumenti numër 1, është me foton e Jorgo Totos në pasaportën me numër Z014-8497, me të cilën edhe është arrestuar. Dokumenti i dytë është po ashtu i nxjerrë nga sistemi Teams dhe tregon pasaportën me emrin Agim Kajmaku, por me të njëjtën foto, si dhe Jorgo Toto në pasaportën me cilën është arrestuar. Krahasimi i dy fotove, që janë të njëjtit person, vërteton se personi i kërkuar në emrin Jorgo Toto në fakt është Agim Kajmaku. Strazimiri deklaron se Kajmaku duhet të largohet nga politika dhe se duhet të merret si i pandehur jo vetëm në Greqi, por edhe në Shqipëri, sepse ka shkelur ligjin e dekriminalizimit, por sipas Strazimirit, kryebashkiakun e Vorës po e mbron Edi Rama. Provat janë pakontestueshme dhe Agim Kajmaku apo Jorgo Toto duhet të largohet dhe të merret i pandehur për veprën e tij penale të kryer në shtetin grek dhe për veprën penale të mashtrimit në deklarimet e formularit dekriminalizimit të kryer në Shqipëri. Por ai nuk largohet sepse e mbron Edi Rama. Edi Rama e mbron sepse ai është përfaqësuesi ideal i modelit kriminal të qeverisjes. Një ditë më parë, Partia Demokratike akuzoi se kompania e fidaneve e Agim Kajmakut ka përfituar nga tenderat publik rreth 2.6 milion euro, shumë nga të cilat sipas PD janë përfituar pagar.